Nën kujdesin e Unionit të Gazetarëve është promovuar në Tiranë studimi i arkitektit të njohur me origjinë shqiptare, Franco Marusic. Studimi fokusohet në rënjët e së kaluarës, si dhe mbi të ardhmen arkitekturore të kishës San Donato në zarat e Kroacisë. Qyteti banuar nga shqiptarët para shumë shekujsh, ose siç njihet ndryshe edhe kryeqyteti i Shqipërisë veneciane. Duke pasur parasysh se shumë historian kanë shkruar për origjinën e këtij objekti, unë vendosa këtë projekt në aspektin teknologjik, statik e arkitektural. Brenda këtij studimi përfshihet një përmbledhje teorive të të tjerëve, po ashtu kam dhënë edhe unë disa nocione të fjalorit arkitektural. Studimi ofrohet lexuesve në gjuhën italiane, por së shpejti pritet të vijë edhe në gjuhën shqipe. Sipas arkitektit, ardhja e tij në Shqipëri ka dhe një motiv tjetër, atë të gërmimit në rënjët e prejardhjes së tij dukagjinase.